të njëjtën pyetje plotësor për shkakun se na shikojnë sonë dhe thonë, "So ka qenë realiste për më bosh çlirimin e veriut ku e kemi sot. Me hek barikodat, më avnol rrugët e kontrabandës, më avnol prodhimin e kanabisit." Po, si rrugë di mal 99-ën. Ja, ja, ja. Veriu s'ka qenë i çlirum. Ka qenë i kopën për strukturave kriminale të Serbisë, që kanë dorë shtinë e Serbisë. Atje nuk ka kuzu kush me operu shakadosh për shkak e ka kontrolu Radoj Qiqi. Rikëthemi së banalitetit, ose një shka për shlerim pak të... Që të se ka besu kërkush. Tash, okay. Kure ka thonë kriministi që dohet me operu, dohet me shti sovranitetin se ka besu kërkush. Njëjta, tash ti, ashtë realiste ekstradimi i Radoj Qiqit në Kosovë. Pa koranësi që ka realisti, që ka është parimore për neve o me rëndësi. Bëja, pyetja është, në ne, ne e ka vroni polic. Në ndë, ka organizu edhe ka ushtru akt terrorist. Oshte drejt, lizitime, jëm pitë pare që e këmë pare e masratit bajsë. Po të kriministë, a duhet me kërku kriministi? A duhet me kërku? A so është realiste kërkesa e tim nga bëja? A është bëja garantuse e poshtës dhe sigurisë në rajon? Që është të thirën ata, zatë. E nëse thirën ata, terroristat ku duhet mi që? Në Burg. Në Guantanamo. Ose në Burg Dunin. Po në Dëz. Po. E, tash, onë dëzën Guantanamo. Sa është realiste një kërkesë tjirë? Sa është një kërkesë realiste një tjirë? Se tash konspiranistët, njerës e konspiracionet, kundështarë të ju politikë, thujnë që Albin Kurti përdo mi ikë bisedimeve dhe marrë veqës finale, dere sa të shënë me anë në zhjë dhe me marrë në mandat. Edhe kam të rejë për këtë një zotime, që përdojnë që të rejë për shumë zotimeve. Tash në për shtrejmë, nësë thonë, a është blof për me shty përgjësin dere sa të fitoni zhjëdhit, apo, tash për thonë, pëso është realiste, në pesbuti për këtë, pëso është realiste kërkesa për të rëzimë të radicisit. Pajtonë, plëtsish me këto dy parat, ka përgjësi bëja, edhe për të rejësin e letrës, edhe për garancën, edhe për to e në krejtë. Po këtu bëja për të rëzimë të radicisit nuk ka, kjo është jetë vullnetin e Serbisë të radicisit. Ta shëndesh të pytja, sa është realiste, një vësistëni Serbi me të apru radicisin, me në apru në merdara atje, ose të dhe u i bartë, ku të zedhen ata, me në apru radicisin, me në shërë bura, me në kriminelin, se e dim që ka bëdëm. Une nuk, që realiste me Serbi në e dim fidan, se është shtetë kriminal. Po kjo nuk në ndalën neve për mi arritë presionin Serbisë edhe mi bo kërkesa tonë a legitime edhe parimore. Që vlera këto që edhe bëje athirët në to. Terroristat e kanë venin në Burg, a i qarkullon lërshëm. Edhe Serbia nuk ka mosa si pasoj. Sot na po kërkujmë a i me u vu para drejtsis, para sistemi të drejtsis në Kosovë për oktin terrorist që a i vete ka pranu që ka bo. Ta shë është realiste, na nuk në ndolë kjo që na me kërku që ata me ekstradura dhe qishin. A për kuptën, pak koranësi, so është arreqme, so është parimore. Për na do të kërkujmë, edhe nëse mundemi edhe me marrëstu dhe me pru këto, po për neve o me rëndësi që me kërku, edhe me kërku garancion e PBS e cila po thirë dhe fidan. Po thirë në poqen, siguri dhe në vlera përëndimore. Ta shë mundë dhe ta mu thirë dhe në vlera përëndimore dhe me thonë, ja, dhe Radoj Qiqin du të me lonë të lirë. Ati, du të me qitë parahutit të krymë,